E vërtet, rëndësinë e merituar. Do ta diskutojmë këtë temë me Bleona Kurtishi, që është asistente në Departamentin e Sociologjisë. Faleminderit që erdhe, Bleona. Mirë gjeta, faleminderit Kurtishi. Kurtishi, e po, po, hajt tash. A di pse? Me Rushdi Kurtishin më shtjell të fakt. Edhe kemi koleg me Kurtishi. Edhe Kurtishi kemi koleg, kështu që. Edhe në fakt Bleona është një raport i Gjun O'Sullivan që ka qenë sigurisht tu e kemi pasur në emision dhe kemi pas diskutuar edhe me të për këtë rolin e edukimit të hershëm dhe sigurisht na ka pas treguar që ka anë Kosovë për një rast studimi apo jo për të thelluar më shumë, ka pas vizituar edhe objekte apo jo të ndryshme të institucione publike dhe private, tashmë e kemi një raport final apo jo. Çka na thot raporti? Kështu, po, pra, si që përmendet edhe ju, këndë shta është raport që është kështu një produkt i vizitë së zonjës Gjunë në Kosovë, ajo përpos që ka qenë vizitë në për institucionit të ndryshme parashkollore dhe në institucionit të tjera të cilat meren me edukimin e hershëm, ajo ka mbajt po ashtu edhe një punëtori edhe disa ligjërata me personat, shtu të them, relevante dhe të fushës, mësimdhënës, edukatore, kështu me radhë, dhe nga jo se qka ka pa, edhe ka qenë pjesë e këtyre aktiviteteve, ajo ka shkruajtur një raport i cili është një përmbledhje e gjendjes të mështu në Kosovë, në për ato vende ku ka qenë sigurisht, edhe ka ardhur me disa rekomandimet të cilat do t'i prezentoj sot ajo, pra do t'lidhemi virtualisht me të dhe do t'i ketë disa minuta që t'i prezentoj të gjithur atë raportit. Sa, po mendoj, cilat vende ka vizituar, kryesisht ka qenë në zona urbane, në zona rurale, në... sepse është shumë rëndësi të dihet edhe vendet e vizituara ta zëm, për shembull në Prishtinë ka një numër të madh të institucioneve parashkollore që funksionojnë me programe të ndryshme ndërkombëtare, që kanë rregull, që kanë kurrikul, po ka edhe të tjera që pastaj nuk është se i kushtojnë jashtëzakonisht rëndësi të madhe siç do duhej kësaj pjese. Sakt, po. Zonja Gjun ka qenë në për disa institucione, duke filluar nga ato publike që erdhet dhe institucionet publike të arsimit të hershëm dhe parafillor, po ashtu edhe institucione të tjera private që siç e thatë dhe ju kam rime, po, thëmë ashtu, dalimin që është midis institucioneve private dhe atyre publike. Ka qenë edhe në për institucionet të tjera të cilat meren me edukimin e hershëm, po ashtu me fëmijet e komuniteteve rom, ashkali e egjiptian edhe kështu me radhë, pra një farë formë një vizit gjithë përfshirë se ka tentu që ta bëj. Edhe qajnë ato, edhe atër ne kemi folë, sepse nuk i dinë se folëm në studio pas vizitave ose ndërko që po i bëndë vizitat, pak rëndësi ka. Po, si më thonë, qa po ajo kur erdi? A ka pas informacione para prake për gjendjen ose nivellin e arsimit para fillon në vendin tonë, apo thjesht erdi këtu dhe i mori informatat vetë nga dora e parë? Informacione para prake ndoshta nuk ka pasat shumë edhe normalisht që informacioni më i madhë merët kur je vetë se në teren. Kur e prejk terenin, po. Po. Andaj, ajo ka ardhë këtu, them, pa një ide konkrete, kështu se që ka mundet me gjithë, mirë po e ka po a Kosovën si një vend në cilin mundet, si them, ashtu të pas parasysh ekspertizën e saj, mundet me ndimu edhe mundet me qenë këtu. Ajo që ka po ndështa në raportin e saj, shkurt mundet me thënë që ka po a se fëmijë tonë një farë forme, kanë shumë, ndonë se aqë të vegjil kanë potenciale, ka përmend këtu për shembul gjuhën angleze, që një pjesë madhe fëmijëve në kopshte edhe në qerdhe flasin gjuhën angleze. Po ashtu, masëndej, është fokusu pak edhe të, si të them, kushtet edhe mnyra si ata fëmi trajtohen. Qa thot për kushtet për shambull? Ta që dhe ma herë, dhe me thonë, ndështëta, egziston një dalim kështu midis qerdheve publike dhe atyre private në aspektin e kushteve. Dalim që kuptim që janë më mirë njëra se tjetra? Këto detaj mund t'i gjimë si të mashtu brenda raportit, mirë po në aspektin, po, i cili du publikohet. Jo, në tregome shumë detaj, që dhëtë për kopshtet publike, që dhëtë për ato private? Nuk e bën një dalim të sakt, një dalim konkret, ose të mashtu të prerë në të, mirë po ka vizitu të dyja kopshtet dhe ka treguar se fëmit të dyja kopshteve kanë si të në potencialin e njëti dhe mundësit i njëti, ndoshta pak më shumë përshkaks edhe të strategjisë që ajo e ka, se të strategjisë të cilë ajo e promovon në Londër, e që ka të bëj me ushqimin e shëndetshëm edhe me dieta, ndoshta është kjo pjesa në të cilën ajo fokusohet pak më shumë edhe... Kute e nutricionistve në për... Sakt, do të të e përmend specifikisht që neve na duhe nutricionist në për kopshtet edhe në për qerdhe tona, sepse ajo funksionon me këtë komponent, me
me këtë komponente që është tam ashtu si me tri perspektiva, që është mirëqenia psikologjike, fizike, po sidomos edhe ushqimi që indikon që të dyja. Pra përsisht në Kosovë, në gjithë territorin e Republikës, aty jemi, siç edhe e ka potencuar edhe zonja e fjalë raportit së cilës publikohet sot. Ju sigurisht i keni edhe disa nga detajet. Çka mund sjell nga përvoja e saj në Londër, nga përvoja e saj jashtë, cili është ndoshta dallimi ose cilat janë gjërat më të mira që mund t'i marrim nga Londra? Po flasim për gjithmonë për arsimin parafillor, për aty ku realisht vjet një bazë shumë e fortë e ndërtimit të një personaliteti të një fëmiu, nesër mund të jetë një potencial i jashtëzakonshëm intelektual ta zëm. Për shembull, se shpesh i neglizhojmë, hajde po vizatojmë pak, ngjyrosim pak, mësojmë ndonjë poezi aty, ndonjë këngë aty, një program në fund vit, po sigurisht se ka një plan program që duhet ndjekur apo jo. Po, e thatë shumë mirë, nga Londra është shumë e rëndësishme fillimisht ta kemi kështu të qartë që nga Londra mund të marrim shumë gjëra, mirë po në momentin kur ato vinë në Kosovë, atër shojmë se ku mundemi me i përshtatë. Konteksti është shumë i rëndësishëm, nuk do të thotë që vetë se është nga New York o nga Londra na përshtatët njëve. Në këtë rast, zonja Gjun ka ardhur e ka parë situatën edhe nuk është që thëmë ashtu ideja saj nuk ka qenë imponimi i atyre praktikave të cilat ajo i përdor në Londër. Ajo se çka ka po, këtu do të të ka shkruar në atë raport, e përmendet edhe ju që zakonisht ne neglizhojmë pak edukimin e hershëm edhe nisim ndoshta prej asaj idesë që ndoshta fëmijët e fillojnë rrugtimin e tyre kur të shkojnë në shkollë. Jo, ideja është kështu, që në parafillore, po mendoj në arsimin parafillor, në parashkollor, fëmijët tanë mësojnë sot shkronjë, atë mësojnë numra dhe janë totalisht gatshëm për klasën e parë. Kur futen në shkollë, pastaj klasa e parë është dhe jo vetëm përsëritje e asaj që kanë mësuar një vit më përpara, por edhe lodhje për ata. Përderisa në vende të ndryshme të botës, kjo gjë nuk është shumë praktike, sepse ata mësojnë rregullat e mirësjelljes, që është tepër e rëndësishme për edukatën e një personi nesër. Apo jo sot dhe nesër pa diskutim. Në mënyrë të veçantë kushtojnë rëndësi kësaj, rregullave të mirësjelljes, gjërave të përditshme me cilat do ballafaqohet një fëmijë dhe jo ndoshta shumë të fokusohen tek shkronjat, numrat që realisht janë të rëndësishme edhe ato, por le ta shohim se si e ka parë zonja. Pse e keni marrë atë, ja ku e keni Alketën? Se du t'i nga Londra. Jo, një nën gjithmonë është një mësus shumë i mirë për në se cilën kohë, ku që me që jam balafaquar me të tila raste dhe punoj në një institucion. Para fillon. E marrë me mend. Po, në këtë rast, ne do të thotë për posë publikimit të raport, do të organizojmë edhe një panel diskutime. Që është sot, a? Që është sot, po që mbahet në fakultetin. A i kemi rekomandimet e zonjës Gjun? A i kemi rekomandimet, a mund t'i themi sot? I kemi në raport. Apo i thotë ajo vetë? Jo, i thotë ajo vetë. Se ti do të me nga tregu diçka sot? Por në fund të rregullave është raporti, se raporti e di. Interesant raporti, ja. A do të na vinë shikuesit? Kaltrina Kelmendi. Kemi na treguar se kemi një raport apo. E kemi një raport edhe. E kemi kuptuar, po çfarë na thot raporti? Se duhet më na thon diçka nga detajet. Un po ju tregoj që po ashtu e kemi një panel diskutimi. Po që përbohet nga Kaltrina Kelmendi, Majlinda Gjellaj, Natyra Agani dhe Labri Luzha, që janë specifikisht, po, njëra profesionistët e fushëve përkasë. Profesionistët e atë tjetra në fushën përkasë dhe që meren ekskluzivisht me fëmijë. Po, tri zonjat e para janë profesoresha në Universitetin e Prishtinës, profesoresh Kaltrina dhe profesoresh Natyra janë nga Departamenti Psikologjisë, profesoresh Majlinda është nga Fakulteti Edukimit, edhe Labri Luzha është nga Divizioni Arsimit të Hershëm nga Ministria e Arsimit. Dersa me ndërlidha të tek pjesa e mirëqenjes edhe e lojes. Profesoresh Kaltrina do të flasë pikrisht për këtë ide sot, pra se si në kopshtet tona duhet të futet kjo ky program, pra duhet të futet programi mbi mirëqenjen edhe lojen, mirëqenjen sociale edhe lojen, pra fëmijët në atë moshë më shumë të mësojnë aktivitete duke luajtur edhe pra të fokusohen më shumë të zhvillimi i tyre fizik, duke luajtur. Ndërsa profesoresh Natyra do të flasë për një temë po ashtu shumë të rëndësishme që shpesh herë nuk mrim me artikulu mjaftueshme, që është edukimi gjithëpërfshirës, pra për fëmijët të cilët janë me nevoja të veçanta ose me aftësi të kufizuara, të cilat i vijojnë kopshtet tona, por që gjithmonë ju duhet një asistent mbështetës. Kam shumë interes se jemi në farën në fund, por sekondat e fundit mos u fola më tepër. Për komunitetin Roma Shkali dhe Egjiptas, që nuk, si me thamë, gjithmoni nuk i kushtojmë shumë rëndësi. Qartë të raporti? Do shtë ndojë edhe ata vetë nuk duhet të përfshien. Atë pasimis kritik dhe institucionëve.
Unë mendoj që ka një kapitull veçantë për këtë tek raport. Po, ka një kapitull të veçantë, them ashtu, po ka edhe rekomandime, sepse siç e thash, ajo ka qenë në disa institucione të cilat punojnë nga afër me këta fëmijë, edhe normalisht që i ka disa të gjetura edhe për ta. Nuk e di, a mund të them se nuk është që nuk duan të përfshihen vetë, por nganjëherë janë faktor social të cilët në farë forme e bëjnë të duket sikur të kushton. Kum bëhat aktiviteti dhe kush mundet me marr pjesë the? Po, aktiviteti është i hapën, të gjithë mundet me marr pjesë, ata që janë të interesuar. Kuvendi i Sociologjisë i mirpret të gjithë. Aktiviteti mbahet në Fakultetin Filozofik. Nga ora 1, Fakulteti Filozofik është diku afër Bibliotekës Kombëtare, pra ashtu. Sa për orientim anë Google Maps. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit juve.